Për të drejtën ditë radhazi, qindra qytetarë demokrate, simpatizantë të Partisë Demokratike zhvilluan një tubim në rrugicën Mustafa Motohiti, poshtë banesës së liderit të opozitës Ali Berisha, për të kundështuar vendimin politik të GKK-s për masën arrest me burg ndaj tij. Edhe këtë tejnë, kryedemokrati Ali Berisha përshëndeti qytetarët nga dritarja e banesës me flamurit e Partisë Demokratike dhe Shqipërisë në duar. Sa herë unë dal në këtë dritare dhe ju shoh ju aty, ndjej njerë të fuqishme që frynë. Kjo nuk është era e ftohtë e dimrit, por kjo është era e shpresës. Berisha shprehu mirënjohjen për qendresën dhe rezistencën e demokratëve, teksa deklaroi se nga sot ajo rrugës nuk do të quhet më rruga e Salës, por rruga e shpresës. Kësaj rruge ju ja ndryshuat emrin. Të rit e quenin këte rrugë e Salës. Viri këtu dhe shionin kafe dhe shërbime shumë të mira nga bizneset këtu për rreth. Por, ka disa dit që kjo nuk quat me rrugë e Salës, por quat rrugë e shpresës. Teksa hudhi akuza ndaj organeve të drejtësisë për vendim politik të urdhëruar nga Rama, Berisha deklaroi se faji i tij vetëm është që nuk lejoi përpjekjet për pengmarrjen e Partisë Demokratike. Një përgjigje do merrni kudo. Fajin e ka Saliu. Por përgjigjen e vërtet e din çdo shqiptar. Faji Sali Berishës është se ndërhyri për të shpëtuar opozitën e Shqipërisë, kur ajo u ka peng nga Edi Rama. Faji Sali Berishës është se ndërhyri, kur të tjerë donin t'i caktonin asaj kryetarin, dhe u tha jo, kreu i Partisë Demokratike do të caktohet për jetë, vetëm nga shqiptarët, nga demokratët. Berisha hodhi akuzat të forta edhe ndaj ati që e cilëson si armik i njerëzimit George Soros, teksa theksoi se nuk do të mposhtet kur nga AI dhe të turguarit e ti. Dhe s'do mposhtet kur nga armiku i njerëzimit George Soros, arkitekti i shkatrimit, ish i dërguari i George Sorosit në vitin 92 në Tiranë, një quajturi Front Nazi, të cilin e përzura bashkë me kolegun e tij për 28 orë nga Shqipëria si agent i rezidentit të Miloševićit në Tiranë. Shpreh të gëzim dhe kënaqësi për vënien në arrest të Sali Berishës, se as ti, as Gjorgji dhe as kush në botë s'do mund të ndalë për pjekre Sali Berishës. Sipas Berishës, demokratët janë sot më të fortë se kur dhe pëmbjellin shpresë tek çdo shqiptar. Qeveria ka tradhtuar shqiptar, drejtësia ka tradhtuar shqiptar. Ajo amniston Edi Ramën, Erjon Velin, që me firmat e tyre kanë vjedhur qindra e qindra milion euro. Dhe në vend të tyre, Burgos pa drejtësisht, pa turpsisht, liderin opozitës, kjo është një turp i maf. Kjo lëvizje dimri si pas kryedemokratit do të shkrijë të gjithë akujt dhe do të ecë sigurt në fiturën e PD-s.